Gjykata e Elbasanit ka vendosur masën e arrestit me burg për dy ish-drejtorët e përgjithshëm të rrugëve Dashamir Xhika dhe Andi Tomasi dhe për 5 të akuzuarit e tjerë për abuzime me fondin 5.3 miliard lek të rrugës Elbasan-Gjinar. Në arrest shtëpie do të qëndrojë Rezar Biçaku. Megjithatë, seanca maraton nuk ka kaluar pa debate teksa seanca drejtohej nga gjyqtari Edush Maliqi, ndërsa organi akuzës nga prokuroria Armanda Xhaferi. Në niset procesit, avokati ish-drejtorit të rrugëve Andi Toma, Neshat Fana, kërkoi përjashtimin e gjyqtares. Ai akuzoi se kishte paragjykuar çështjen, duke pranuar kërkesat e prokurorisë për masën e sigurisë dhe kontrollin e banesave. Ju zonë gjyqtare, kemi lejuar të kontrollohet banesa Andi Tomas pa treguar provat materiale apo sendet që kërkohen nga kontrolli, duke lejuar kështu që nga ekzekutuesit e vendimit të abuzohet gjatë mas, sa të ushtrohet terror dhe dhunë mbi fëmijët e mitur dhe gjithë familjen e tij. Me këtë kërkesë u bashkua edhe avokati i të pandehurit tjetër, Recep Tarba, i cili pretendoi se kontrolli ushtruar nga policia kishte terrorizuar familjarët e të pandehurit. Por prokurori Armanda Xhaferi ka pretenduar se gjithçka bëhet për të penguar procesin. Jo, kërkesë bërë nga avokatët, qoftë për përjashtimin tim, qoftë për përjashtimin e gjyqtarës Edush Maliqi, është thjesht një përpjekje dhe arsye që bëhet për të penguar hetimin dhe gjykimin e mëpeshëm të kësaj çështje. Zonë kryetari, ju lutem ndaloni referimin e saj se sjelli fare në këtë pjesë. Në këto kushte, gjyqtarja e çështjes u tërhoq për të vënë në dieni kreun e gjykatës, i cili caktoi Bujar Mustan për të shqyrtuar kërkesën e dorëheqjes. Ky i fundit vendosi rrëzimin e kërkesës duke vazhduar procesin. Familjarët e të akuzuarve, por edhe ish-ministri i transporteve Edmond Haxhinasto, kanë ndjekur në sallë procesin. Dashamir Xhika dhe Andi Toma, të dy ish-drejtorë të drejtorisë së përgjithshme të rrugëve, akuzohen për shkelje dhe abuzim me detyrën për tenderin e rrugës Elbasan-Gjinar, duke shkaktuar buxhetit të shtetit një dëm ekonomik prej 5.3 miliard lekësh.